Mos respektimi I vetë karantinës nga ana e personave mbartës së COVID-19 është kthyer në një shqetësim për policinë. Në një intervistë për Euronews Albania, drejtori I policisë së Tiranës, Rebani Jaupi, shprehet se ka një tendencë që personat mbartës të virusit, që shfaqin simptoma të lehta, të mos respektojnë rregullin për izolimin në banesë. Megjithatë, kreu I bluve të kryeqytetit garantoi se kontrollet nga ana e policisë në banesa për këtë kategori personash janë të përditshme. Neglizhencë në këtë drejtim tregojnë personat që nuk kanë gjendje të rënduar shëndetësore nga COVID-19. Dhe mendojnë se duke kaluar lehtë ata mendojnë të dalin jashtë. Kështu që unë ju bëj apel të gjithë qytetarëve të njoftojnë në numrin 112 dhe policia do ta ndjek me precedencë shumë të shpejt dhe do të marrim masat të rreta dhe do të zbatojmë aktin normativ. Nisur nga rregullat e reja të vendosura nga Komiteti Teknik për ndalimin e grumbullimeve, Jaupi kërkoi mirëkuptim nga ana e partive politike dhe qytetarët. Drejtori I policisë së Tiranës tha se në zbatim të aktit normativ, institucioni që ai drejton nuk do t'i jap leje për asnjë tubim politik, dhe pse jemi vetëm pak muaj para zgjedhjeve të 25 prillit. Unë u bëj thirrje të gjithë drejtuesve të forcave politike. Njëherëshi të shoqatave të ndryshme të cilët për një apo disa arsye kërkojnë të zhvillojnë këto tubime. Drejtoria e policisë së Tiranës do jetë korrekt me aktin normativ dhe nuk do t'i japin absolutisht asnjë leje për ushtrimin e këtyre aktiviteteve. Prej fillimit të pandemisë në muajin mars, COVID-19 nuk ka kursyer as radhët e policisë, mes të cilëve dhe shumë drejtues të kupolës blu. Këtë të premte, një efektiv I skuadrës operacionale ndëroi jetë në moshën 44 vjeçare, pasi ishte diagnostikuar me COVID-19, ndërsa pozitiv rezultoi dhe kryepolici Ardi Veliu, I cili mësohet se është izoluar në banesë, pasi gjendja e tij shëndetësore është e stabilizuar.